Eni, përshëndetje. Tash më duket se është zyrtare, ka dhe informacionin e shumë pritur nga SPAK për këtë lajm. Përshëndetje Esmeralda, atëherë në një reagim zyrtar, Prokuroria e Posaçme ka njoftuar arrestimin e zotit Lefter Alla në cilësinë e kryetarit të bashkisë Bulqizës dhe ka zbardhur edhe arsyet sepse zyrtari i lartë ka përfunduar në pranga me akuzën e shpërdorimit të detyrës por dhe favorizimit të tenderave apo ankandeve publike. Krahas zotit Alla në cilësinë e të akuzuarve, SPAK ka renditur edhe nën kryetarin e bashkisë Bulqizës, por edhe një sër punonjësish të tjerë të kësaj njësie vendore, kryesisht punonjës të prokurimeve publike në këtë bashki, por edhe antarët e Komisionit të Drejtësimit të Ofertave. SPAK gjatë një hetimin fakt që ka zgjatur rreth 2 vite, pasi hetimi është regjistruar në vitin 2021, ka evidentuar me shkeli një tender të zhvilluar sa i takon ndërtimit të rrjetit të furnizimit dhe shpërndarjes ujselsi dhe ndërtimi i rrjetit të kuz lagja e vjetër qyteti Bulqiz, bashkia Bulqiz, me vlerë rreth 322 milion lek të reja, ose e thënë ndryshe rreth 3 milion euro, ku si pas prokurorisë së posaçme, kryetari i bashkisë Lefter Alla bashkë me nën kryetarin e bashkisë por dhe disa punonjës të tjerë të këti institucioni kanë favorizuar një firmë private për të fituar tenderin, madje edhe duke falsifikuar dokumentat. Nga ana tjetër, si pas prokurorisë së posaçme, thuhet se punimet janë ndërtuar nga një person i cili rezulton lidhje afërt e kryetarit të bashkisë. Me kërkesë të prokurorisë së posaçme, edhe gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka caktuar edhe masat e sigurisë arrest me burg për zyrtarët, përfshirë kryetarin e bashkisë, nën kryetarin e bashkisë, por janë edhe 2 masa sigurie arrest në shtëpi për 2 persona të tjerë, të cilët besohet që mund të jenë përfaqësues të 2 firmave private që kanë fituar tenderin në mënyrë të kundralishme. Në fakt ka patur një kakofoni mbrëmjen e djeshme pikërisht lidhur me arrestimin e zotit Lefter Alla në cilësinë e kryetarit të bashkisë Bulqizës, por nga ana tjetër prokuroria e posaçme saktëson se policia e shtetit ka ekzekutuar të gjitha masat të lëshuara nga gjykata e shkallës së parë, ndërkohë që arrestimi i zotit Alla vjen vetëm rreth 2 muaj nga zhvillimi i zgjedhjeve vendore të përcaktuara më 14 maj. Pa. Eni, çfarë do të ndodhë sot në KLP? Atëherë ka vetëm pak minuta që pranë këshillit të lartë të prokurorisë është paraqitur kreu i SPAK, zoti Altin Dumani, i shoqëruar edhe nga drejtuesit e seksioneve, prokurorët Arben Kraja, prokurori Edvin Kondili dhe prokurori Adnan Xholi, të cilët do të paraqisin para qeverisjes së prokurorisë të gjithë punën që është bërë gjatë vitit 2022, por edhe prioritetet gjatë vitit 2023. Me interes, në fakt, pritet ajo çfarë do të deklarojë zoti Dumani lidhur me hetimet që po kryen struktura e posaçme, sa i takon zyrtarëve të lartë lidhur me korrupsionin në nivele të larta, por edhe krimit të organizuar, pasi gjatë muajve të fundit SPAK-u ka patur një sër operacionës edhe në drejtim të goditjes së disa personazheve të njohur të botës së krimit dhe grupeve të strukturuara kriminale. Mirë, Eni, të falenderoj. Do të dëgjojmë edhe çfarë do të thotë zoti Dumani. Faleminderit për këtë lidhje, do të kemi lidhje të tjera së bashku për informacione të mëtejshme edhe nga kjo mbledhje.